Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të breaking, ndoqëm para pak çastësh edhe fjalimin në mbledhjen e Këshillit të Drejtues Kombëtar të Partisë së Lirisë, presidentit Ilir Meta, çështje që ai ngriti që nga drejtësia, por duke u ndalur edhe tek probleme që do të jenë janë ekonomike dhe që do të jenë në shtyllat dhe platformën e Partisë së Lirisë. Ne do të diskutojmë për zhvillimet kryesore të ditës së sotme, për në fakt që marrin shkase edhe nga ajo çka ka ndodhur një ditë më parë në kuvent, pas asaj që kemi parë për 6 muaj për një rikthimin në normalitet këto muajt e fundit, dje pati sërish kaos brenda kuvendit, madje edhe jashtë, ku dogjën një numër karrigesh, ka nisur procedim penal, të paktën është bërë kallëzim, është kërkuar për 24 deputet të përjashtohen nga ana e Komisionit të Etikës, por më në detaje do të diskutojmë. Kam kënaqësinë të kem në një lidhje të drejtë për drejtë deputetin e Partisë Demokratike, Sajmir Korreshi. Zoti Korreshi, faleminderit që pranuat ftesën. E politologun Alban Daci. Zoti Daci, faleminderit që jeni në breaking. Atëherë, unë dua ta nis në fakt zoti Korreshi me reagimin e trupit diplomatik disa prej ambasadave më të rëndësishme në Shqipëri, ajo e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Madhe, në një zë kanë theksuar se dhuna nuk ka vend në demokraci, të shqetësuar dhe të keqardhur. Nxisim dialogun mes palëve politike. Si u duket ky reagim? Normal, institucional, ashtu siç reaguam ne kur gjithë amerikanët hy marrën brenda Kongresit dhe ambasada jonë atëherë reagoi. Ajo shqiptarit drejtoi Washingtonit që duhet të kenë kujdes realisht për çka ndodhte brenda Kongresit dhe atje do të ruash dialogu se ishte dje për demokracisë. Jo, ambasadat, ne kemi kaq kohë që shikojmë djegë në Parlamentit Europian, në Francë, shkatërim total të protestave në marë njerëzve, as nuk kemi gjurë në njërë ambasada, se të ketë në titu lajmës që ndërrinë ambasadat. To e punë të brëndshme të shtetit shqiptarë, para punës një, pavarësisht se shteti shqiptar duhet qenë se ka qenë në shtetit dhe ka shtetat më të korruptuar patjetër që. Po, më lejoni ta përshëndes zotin Daci, është lidhur në këtë moment. Faleminderit që jeni në breaking. Zoti Korreshi, ndjes. Pa tjetër që ne, duke qenë se jemi një shtet i varë gjithë tjetër nga çka thonë të huajt, pa tjetër që do të kemi shumë, e kemi shumë problem të pjesë. Unë më tepër do të shqetësohesha për ato 2 milion euro që ka paguar lek për incinerator, se sa për 30 karriget parlamentit shqiptar, se bën në mënyrë simbolike. Do të shqetësohesha shumë për atë gjendim gjykatës kushtetuese për Olta Gjashkën, e cila nuk u respektua, por u prevalua sipas tyre votat për kuvendesh me shenjë se sa e gjykatës kushtetuese që është garanti i kushtetutës. Edhe më pas do të jepen një deklaratë për këto të tjera. Pastaj ton pasojë gjithë asaj të pseudo-reformë drejtësi që ka ndodhur, kur ndërkombëtarët u mjaftuan me SPAK-un, thua se ishte SPAK-un 100% i reformës drejtësi, për mua pa tjetër ka histori suksesi, pa tjetër një 5% mbulon të sistemi drejtësi, se pjesa tjetër sistemi drejtësi duhet filluar nga pravërit, gjykatat e faktit, i kanë quar qështë zhjen për 15 vjetë që nuk kam asë një glerë në përfundim asë 15 vjetë, sepse dhe palet sa e që vjen data gjyqit anë tash për mëtesë. Kjo është gjithë historia që pëndodhë realisht në Shqipëri, se sa më shqetson, nuk më shqetson fakti i ambasadave sot me të drejtën, se çfarë pëndodhë realisht dhe konkretisht në Shqipëri, se çfarë pëndodhë me pensionistët, se sa pëndodhë me gjitha fashët e tjera që guen. Kjo pjesa tjetër përstaj e ambasadave pa tjetër, unë por mendoj gjithmonë duke përmbajtur tekstin, pa tjetër që i ambasadë nuk del jashtë konturit të saj institucional, pa tjetër që ka bërë thirrje për dialog, asnjë nuk do në geopolitikë ose për atë që ka po kalon Ukraina, Kosova e tjerë me radhë, që të hapet një vatë konflikti qoftë i tilla po këtu, sepse në vëmendje është diku gjithë më e rëndësishme. Kjo i bën që ndërkombëtarët ndërhyjnë dhe të bëjnë thirrje për dialog, por nga ana tjetër kemi parë që nga duhet të kërkojnë edhe këtë dhe majorancës që të japin mundësi ose të respektoj kushtetutën në mënyrë që votat e përkthyer në mandate të deputetëve të kenë gjerën e zejnë e tyre, sepse nuk jemi punëtor të asë të mamicës, asë të shoqes lindita, për jemi realisht
në shërbim dhe zëri 650.000 njerëzve që dolën në 2021. Zoti Daci, si u dukë reagimi opozitës një ditë më parë? Edhe vitin e shkuar, unë e solla në vëmendje, për afro 6 muaj protestuan në mënyra të ngjashme, me tymuese, duke u përplasur dhe pas here duke pasur edhe përplasje fizike me kolegët e tyre socialistë në kuvend. Cilat janë pritshmëritë tuaja? Çfarë do të sjellë ky aksion opozitar? Situata aktuale politike e Shqipërisë nuk është gjë tjetër vetëm se është vazhdimsi e një situate politike të papërgjeshme 34 vjeçare, konfliktuale, e cila nuk shkëputet dot nga metodologjitë të kaluarës, e cila atë që ka përballë nuk e konsideron kundërshtar politik, por e konsideron pothuajse dhe armik. Fakti i kësaj politike konfliktuale e ka ndëshkuar Shqipërinë dhe e ka bërë që të jetë ndoshta vendi fundit në Ballkan dhe në Europë që vazhdon akoma me tranzicionin. Kjo metodë konfliktuale na ka bërë që ne të kemi një suverenitet më të dobët dhe jo më të fortë, sepse sa herë që është dashur që të bëjmë dakord për çështjet themelore të forcimit shtetit të së drejtës dhe demokracisë, reformave të rëndësishme, kanë qenë pikërisht ndërkombëtare që na kanë ndihmuar ose na kanë imponuar që tulemi dhe të bëjmë marrëveshje të cilat të i shërbejnë vendit. Çdo lloj subjekti politik ka dëshirën dhe metodën dhe fizionomin e tij për të bërë politikë. Por ajo që duhet na interesoj ne shqiptarve, ose pak ne që mendojmë që kemi një formim modest intelektual, është pyetja themelore: a na përfaqëson ky lloj modeli politik sot neve, dhe a është ky lloj modeli politik alternativa cilën kanë nevojë shqiptarët në zgjedhjet e 2025-s? Unë nuk mendoj që parlamenti shqiptar ka ngjashmëri me parlamentet e demokracive perëndimore, ku dikush është gangster dhe dikush ti punon përmes zunës një qëndrim të saktuar. Nëse dikush është gangster në një sall të parlamentit të Shqipërisë 2025, me cilat cilësi është gangster? Është gangster që është i fort fizikisht, është gangster sepse është i fort politikisht, është gangster sepse nuk ka frikë nga shteti së drejtës, apo gangster sepse ka qenë qumë gangster që në lagje ku është rritur dhe pastaj edhe pasi ka hyrë në parlament. Nuk mendoj që këto modelet demokracie perëndimore, Sajmiri e di shumë mirë se ka jetuar në Itali. Po ju ndjek i buzëqeshur në fakt, veçanërisht në pjesën e fundit. Jo, te kjo pjesë do ndërhyj sepse modelet si Sajmiri kanë punuar dhe bën pjesë e imponimeve të një politike që nuk i përket as në formim, as në stil, as në ai që as në atë që e mendon për partitë politike edhe për ato që duhet të jenë partitë politike në një vend demokratik. Zoti Korreshi, nuk ka një zgjidhje tjetër për në vijim të analizës së zotit Daci? Shiko, Sajmiri nuk e qeni fort i lagjes, apo nuk dilte nga lagja, po ideja është që duhet të ndihmë diçka. Është vërtet, unë më informim. Formim, ai sa mundon mundësia vet e krijoi të mundësi, po mundon mundësia të arsimon një mashtrohet më të mirë për ndihmore mendoj në Rom. Por do të sjell pak në vëmendje që atje kryetari i parlamentit as nuk voton për të ruajtur të statusin e lojalitetit midis palëve. Pra nuk dënjon as të votojë kur merren vendimarrje të rëndësishme, sepse ruan atë krevet e jo më si spiropali që dalin drejtuese politike. Pra kupton çka koncepte shkrit ndryshme çmendurira ndodhi në Shqipëri, këtu të gjithë administratën e kuvendit e ketë të gjithë patronazhist që po t'i hapësh takimet elektorale të PS-s, i gjen 24 orë atje. Pra nuk vjen asnjë lloj shërbimi të deputetëve, nuk po them deputetëve djathtë apo të madh, por deputetëve. Po të flasim pastaj se si e ka përdorur kryeministri, nuk bën vaki atje kryeministra, merr edhe Meloni që e ka shoqë tani këy, nuk bën vaki kurr që të rritet nga i parlament, pavarësisht se si mund ta deklaroj shokuran, që të mos shkojë, nuk bën vaki, nuk bën se ka mocion direkt shkarkohet dhe nga të vetë. Kurse nuk ka bavaki atje që të votojnë gjithë on blok për çdo lloj gjëje, ata që se besojnë nëpër anale dhe për korridore që ndos, shumica aty nuk i besojnë ato që votojnë
Besomni mua, keni rastin e keni kur votë për deputerët e vetë aty nuk votojnë, votojnë kundër, edhe ai vetë votëson në vetë votën kundër, dhe ke këtu është qmenduria urbani që ndohet parlament shqiptar, dhe për thanat e fundit, o ka pas gangster në parlament shqiptar partia socialiste, cilë kanë dalë realisht, janë arrestuar gjithë për gangster lik të tyre dhe të familjarë në tyre, o s'ka pas në parti politike tjerë. Shqo kush është? Zoti Koreshi, gjatë gjithë kohës, po përmënd një arsyet sepse u shtynë në këto aksion opozitar apo mosbindje civile. Po qëfar mesajji për cilin me aktet të tila ekstreme, duke djegur edhe kariget e kuvendit pikërisht në hyrje? Cili është mesajji? Absolutisht. Pra keni arsye, ju renditët disa në vlerësimin tuaj, por çfarë mesazhi sillni përmes tyre pamjeve? Po nuk janë arsye të reja. Shiko, po të them atë, po të them si jurist dhe jo si politikan. Si jurist, un kam ushtrova aktivitetin tim të avokatisë për 10 vitesh dhe nuk më ka shqelluar kurrë në jetën time. Pas durim Bami nuk u dënua atëherë për atë thrillerin që bëri. Shiko, mos e vani mend për durim, për ton doshin dhe limetën, as ai nuk u dënua për kalzim të re, nuk ka për vaki njëri kur burg, aq më tepër që Vinci Aliani nuk ka për fare kalzim, se nuk ishtë drejtuar me kalzim as në një institucionit prokurorisë, institucionit apo policisë, dhe është i vetëmi person Republikën e Shqipërisë që të nojt me burg për kalzim të rem, as dëshmi kalzim të rem, pa dorëzuar një kalzim fizikisht, sepse për provën u dënuan dy tjera që e prodhuan dhe nuk e kanë për... Një ligje si një, në të do të shmenduria, dhe i nati i një personi si Fatmir Xha mund të shkonte për te çdo gje, por nuk mundet gjykata të vjen në dispozicion këtij njeriu dhe për të dënuar, sepse mund të gjesh elementë të kushtuara. Zoti Koreshi, ju mund të protestoni, e kanë ngritur zërin kolegët tuaj sot edhe në asamblenë parlamentare të PPS, duke referuar këto raste, po kjo formë proteste, çfar mesazhi do të përcjell tek elektorati juaj, tek qytetarët në tërësi? E nderuar do të thë, unë pse thash për Italinë dhe kur referova fillimisht për ambasadën, do referova pikërisht se do të u vura në pozicionin e njëri të qenurit në Itali. Nuk bën vaki që Italia të ngrejë shqetësimet e shtetit vet në PPE, në BE, Parlament Europian. Shqetësimet e shtetit shqiptar ngrihen brenda kufive të Republikës së Shqipërisë dhe zgjidhen brenda institucioneve realisht. Po kur institucionet vënë kufje për çdo lloj arsyetimi, kërkesë e tjerë me radhë, kur ti dhe për Saljani nuk dënjon dot të për mandatin dhe zonë një vendim kur komisioni i mandateve dhe të etikës duhet të shohë vendim në gjykatës qoftë dhe formalisht, a ka vullë, s'ka vullë e tjerë me radhë. Pra ajo le zonë pa pikë turbi, ne mund të bëjmë një pezullim, ose ideja për kërkesë të pezullim mund pritesh, por parë gjithë elementa, li një deputet të kryet të gjithë procedurën që ka, për para se të bësh. Nuk kam parë në një mas sigurime që hy për një ekzekutim prokurori brënda 24 orë që është bërë sa një tahirit, por a ishte me arrest shpije, kështë një mas sigurime dhe mund të arratisë se ishte me arrest shpije. Kurse në rastin konkret, kështë një gjendje lirë dhe po donë të arratisë, që ishte arratisë me kohë. Pra nuk e se priste vendimin, e dinte paka shumë që apëndodhë të që ishte në djenit një gjyqi, ishte deputetën Republikës Shqipërisë. Pra kështë absurditeti me madhë që ndodhë, ndërkoj që për të gjashkë, këta e quan Matan Lumi, këtu është dënuar njëri, me njëri që se një pa prova, me Fred Alizotin, i cili asë nuk e ka takuar kurrë Ervin Saljani, dhe me edhe në kotën vetë nuk të dëbnoni me i dëshmi, gjithsesi nuk e dhanë mundësim të deputetit, që t'i kaloj edhe këj fazat, si shnodhi me Berishën, për të cilën masa e sigurimit nuk edhe në komisionin e mandateve, kurse për i zvëndës kërë ministrin e tere, erdi, Arbena Merët, kërë ne i thoshim qafë e qartë, e qartë, e keni në nivel të të gjyqësorit dhe se si ka operuar me ligjvëndësit. Zoti Daci, cilat janë efektet që në vlerësimin tuaj do t'japë ky aksion opozitar? Së pari u bë një ndërprerje institucionale me parlamentin, tashmë në vazhdimësi zoti Noka, por edhe eksponent të tjerë të Partisë Demokratike, përfshirë liderin Berisha, i kanë ftuar qytetarët drejt mosbindjes civile duke nisur nga 7 tetori, ka pasur diskutime që të shkojnë në bllokim rrugësh, portesh, universitetesh, në fakt të 7 tetori ishte edhe dita e parë, kur hapen auditorët për studentët. Si do të ndikojnë të gjitha këto?
Mendoj që termin e mosbindjes civile e kanë shumë konfuzë, ose po më thonë që e kanë përthyse e padije shumica e këtyre që përdorin termin e mosbindjes civile, sidomos të rrethanat e 2025-ës, por unë e kam thënë mua si qytetar, ose çdo lloj qytetari tjetër, nuk na interesojnë shumë detajet juridike, se prandaj ekziston pushteti gjyqësor, se po të isha shumë do të ishim gjithë ne gjykatës, juristë dhe prokuror. Prandaj unë nuk dua të merrem nëse zoti Saljani e meriton apo se meriton të burgun, dhe nuk duhet t'i urojmë askujt burgun, dhe as nuk duhet gëzohemi për askënd për heqjen e lirisë, edhe në rrethana kur ndoshta me vërtet dikush mund ta meritonte, por jo në rastin Saljani. Problemi është shpjegimi politik. Atëherë, kjo lloj opozite ka një problem shumë të madh, dhe problemi më i madh është me vetvete, sepse kjo lloj opozite përdor modelin krahasues si një justifikim. Pra çdo të thotë, ta pretendojnë që u kanë arrestuar liderin e tyre të partisë, atë liderin historik të zotit Berisha, dhe krahasimi bëhet se nuk arrestohet Rama. Këto ka një justifikimin që na keni arrestuar politikisht Saljani pse nuk arrestohet Erjon Velia. Këto ka një justifikimin që gjithë ne po na persekutoni juridikisht pse nuk persekutoni Partinë Socialiste. Kush është konkluzioni një qytetari thjesht? Konkluzioni një qytetari thjesht është që si majtas dhe djathtas, po thjesht çdo ditë shkojnë në drejtësi, dhe dikush shkon për vjedhje, dikush shkon për abuzim, dikush shkon për korrupsion dhe dikush tjetër për vepra penale. Dhe këto problemi kryesor ka sepse nuk janë një alternativë ndryshe nga Partia Socialiste dhe me qëndrime që bëjnë. Pra, mua si qytetar, e zëm të heqin faktin e Saljanit, e zëm të heqin faktin e Sali Berishës. Mua mund të thotë Partia Demokratike përse unë duhet të votoj në 2025-ën përsëri Partia Demokratike për të ardhur në pushtet? Zoti Korreshi. Atyre ka shumë motive, pa përmend fare këtu pjesën e EPS-s, por pa përmend se çka do, e para një Parti Demokratike ka thënë reformën që do të bëjë për sa i përket vendin vendosje të minimumit jetik. Ju e dini miku im dhe gjithë e dim që sot me përkarje sociale 6.000 lekë, sot nuk arrihet, do të shkohet as për të pagur dritat. Pra, minimumi jetik është çështja kryesore. E dyta, bësh çdo gjë, 10 taksa 10% ju keni parë, se sot çfarë lloj taksimi po bëhet? Po taksohen gjithë hallexhin, po taksohet gjithë biznesi i vogël, edhe gjithë të mëdhen sot o janë spaguin detyrimet, spaguin energji elektrike, spaguin asnjë gjë që po ndodh sot në Shqipëri dhe ne po i përjetojmë për ditë. Do të rikthejmë mendjen tek bujësia. Ju keni parë të rregullojmë marrëdhëniet. Ato që ka ndodhi me i parë dyshin, i parë treshin, 13 milion euro jep Shqipëria, kur vetëm Kosova jep 100 milion euro në ndihmë për bujqësin. Që do të bëjmë? Rikëthimin e sistemi arsimor real, besimit partit e sistemi arsimor. Ju e keni parë që gjithë njësit po ikin nga Shqipëria, klasat po mbyllën, pra rikëthimin e i besimi social, të paktën të krimi. Ju e keni parë në këto 12 vite, po të shikoni mandatin e parë 2005-2009 që është bërë në luftën dhe krimit, njëtën gjë e ka premtuar dhe premton Partia Demokratike. Sot ju e dini që bëhet, ka vajtur eurot po vinë me paleta në Shqipëri. Andaj kështë këtë dramë që ndodhë me renin e zhvërsimit. Sa miliona euro janë futur në qarkullim me pasurit e palueshme, gjithë se cilin nga ne e dimirë. Pra, thënë kjo në mënyrë të përmbledhur, Partia Demokratike do të mund të zgjidhë të gjitha këto probleme që u listuar? Por ka një problem kryesor Partia Demokratike që nuk jetë besushmëri që i zgjidhë, sëpse për të lexojmë librin e Tony Blair, Leadership On, që ti të besosh në një ndryshim epokal, ti do të kesh një lider të ri, po nuk është shqiptarë një skuadër 3, një agent 3. Tani, mua thuaj mua, një shqiptar i moshës time, përse duhet besoj, ose duhet shpresoj, për Zotin Berisha, që kemi për president, kemi për kryeministër, ka qenë kryetar partie, pse duhet besoj për Zotin Meta, që ka qenë kryeministër, ka qenë zëvës kryeministër, ka qenë president, ka qenë kryetar partie, po pse më kjo Shqipëri nuk pas ka alternativa tjera, dhe tani na është pikur teoria, që përsa ko zgjidhen me vot, to kanë drejt qëndrojnë. Po pse? Atë si mund të zgjidhësh, si mund të pretendosh zgjidhësh për një votë në një sistem që nuk është i hapur? Bardhi, gjon gjë, po them, besohet se Emi Korreshi, besohet te Gazmend Bardhi. Jeni kandidat për kryetar, zoti Korreshi. Po diskutojmë në nivel drejtues.
Po pse vetëm drejtuesi e bën një parti politike? Pse do të flasim me këtë? Nuk e bën vetëm drejtuesi, po drejtuesi përzgjedh kandidatët, koordinatorët politik. Po sa vjet ka Edi Rama në pushtet? Ka qenë 98-ën ministër. Ja, po delikat. Po ka qenë njeriu më i kontestuar. Pra po synoni të vini në pushtet me një model të ngjashëm të mazhorancës socialiste? Pra vazhdim me modelin e Asus pa bërë diferencë tek shqiptarët. Ka qenë Rama pse do qëndrojmë ne? Është Rama pse do qëndrojmë ne? Nuk ka zgjidhje këtu, nuk është alternativë për votën. Vetëm tek tre emra, unë do të them që menaxhimin nuk e bën vetëm tre emra. Keni 20 emra që janë të njëjtët ose ai mirë vetëm ti e ndryshe me ca të tjerë aty në ose ai mirë. Ju keni 20 emra që janë të 2005-s. Po çfarë ti bëron tani aty? Sepse fort se bie ti do të politika mos u merr për sa sot ti nuk zgjidh situatën e vendit. Politika nuk është çështje karriere dhe deputet li ose më. Je kthyer nga Roma. Po dakord me ti, po ka një gjë për ta ndryshuar vendin. Ti nuk duhet bitesh një diktati që nuk pasqyron realitetin dhe aspiratat e vendit. Ish dorë mos kandidor nëse ti mendon që nuk e gjerë vendin dhe nuk i alternativë për atë. Jo, shumë. Unë jam për tekin e vendit, me gjëmë gjë, në mënyrë absolute, unë jam me vlerën e denoncimit dhe me zgjidhjen në përmjet organeve të spakut që realisht ndryshe nga shumë tjerë unë i besoj. Zoti Koreshi, disa personat në brend. Ndërsa disa tjerë nuk i besoj një institucioni, unë disa për e tyre, disa prokurorëve i besoj, edhe pse shumë për e tyre tjerë, janë që ti pjulli që ka... Kur thoni disa, do thot që ato që kanë në procedim, zoti Berisha, nuk i besoni? Unë nuk merrem me emrat veçantë dhe procedimet veçantë, unë merrem me njerëz që kam dëgjuar dhe ndjoj në fushën time të avokatisë, që kanë qenë njerëz që edhe më parë se të ishin prokuror të prokuroria e posaçme, nuk njiheshin për njerëz të korruptuar dhe njiheshin për njerëz që merrin vendimin në bazë bindjes tyre të brendshme. Ky është vlerësimi im. Shiko, po të hyni dy ditë të rini para dyerve të gjykatës ose në fushën e avokatisë, këtë e kam këshillë e kam dhënë një drejtuesi të lartë që i verifikon dhe kontrollon këta. Dy të rish me avokatët e të japin një skaner dhe, ose më të temë një rezonancë të çdo prokurori dhe qyqtari në Republikën e Shqipërisë. Sepse dhjetë se operojnë, e përpërojnë me lek, apo me bindje të brendshme. Dhe këtu Shqipëri këtu dy kategori ndahen. Kjo është gjeshtë me shqetsuse që më shqetson mua të kjo pikërisht, është ajo që mundot me shkollë në gjithë magistraturës që unë dhe shumë tje kanë ngritur që shqetsim, që po vim prapë vendosje dhe emërimet nepotike, hoqja mesatare, sepse dhe dhjetë thamë shqiptarë dhe vëmë zesë në të kualifikurë më të mirë. E hoqja ma të mesafat, mesatare vëmë budalene, po vëmë nuk kanë gjithë dhe asë gocët e pastruës. Një moment tjetër do të diskutojmë specifikisht me ju, zoti Koreshi, që është të drejtsis, me Leonin të bëjë një pyetje të fundit. Vitin e shkuar nisët një aksion opozitar, për 6 muaj protestuat, bojkotuat, në shëshëruan seancat kuvendore me 2 muese dhe përplasje karrigesh për edhe më tepër. Ndërko, këtë radhë, sa kohë do të vijoj? Cili është plani? E para njerë, plani është ditë më zdite, e para është nuk ka një plan për djegin e Shqipërisë, unë nuk jam për djegin e Shqipërisë sepse të kërësuri Shqiptarë, unë jam plan për ndërgjësimin e Shqiptarëve, sepse Shqiptarët u lodhen me protesta, me deklarata boshe, dhe duhet protestojnë në format tjera, të cilë dhe zhjetë vetë qytetarë që zhjetë i bëjnë. Unë nuk jam për shkatërim dhe djegje të parlamentit, po që asë njeri nga ne, ajo është një gjithë simbolike bërë jashtë dyre të parlamentit, për thënë që nuk jemi aty vetë për karnike për marrogën, por jemi aty për sistem demokratik dhe respektim kushtetutës, ku fjale opozitës pavarësisht se është minorantë sot, respektohet, sepse nuk respektohet dhe në fjale, por respektohet kushtetuta, regulorja të parlamentit dhe shtetit ligjor. Kaq kemi kërkuar dhe kaq vijojmë kërkojmë, pra kërkojmë standartizim, atë që ndodhë për një nuk duhet shikojt pa drejtësisë se është i mazhorancës, apo i opozitës, është pikërisht ajo drejtësia që është qorre, që duhet të ketë fazën e syrin dhe duhet të veprojë në të njëjtin standard. Këtë kërkojmë, standardizimin, sepse ne po kthehemi, sot po shikosh të gjithë organet kushtetuese, që i pasojë jetë gjatësisë së kësaj që po ndodhë, ka uzurpuar çdo organ kushtetues me njerëz lidhur me Kunetër, Baçanak, Vlezër, të gjithë atyre që kanë qenë deputet Partisë Socialiste. Dhe kjo nuk është normale, nuk ndodh në asnjë vend botës që të ketë kaq shumë konflikt interesit lidhur me një politikani me 4-5 prokuror në prokurinë e Tiranës. Nuk do të ketë një ndalim të protestave. Zoti Koreshi, zoti Daci, shumë kënaqësi t'u kishim në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Gjithë mirë.
Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak.